Për klasja e policisme, tifozerinë e ekipit të Partizanit gjatë ndeshjes me Skënderbeu në Elbasan Arena, duket se do të kthehet në një mësim për të mos u përsëritur më. Prej disa ditësh efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejtë po trajnohen në këtë stadium për raste të tjera të ngjashme, pasi veprimi i tyre gjatë ndeshjes së rezultoi i gabuar. Nga analiza e zhvilluar e ekspertëve të policisë dhe shërbimit të çështjeve të brendshme, doli se megjithse u shmang futja e tifozëve në fush, forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë shkelur procedurat standarde në aspektin teknik. Burime pranë uniformave blu thanë se ndërhyrje e forcave speciale nuk duhet të bëjë vertikalisht nga poshtë lartë, pasi në këtë mënyrë rrezikoi dhe vetë jeta e efektivëve. Ndërhyrje të tilla veprohet nëpërmjet tribunave ku qëndron tifozeria, kjo dhe për të përçarë grumbullimet e paligjshme. Deri më tani ende nuk dihet nëse janë marrë masa për efektiv të veçantë apo grupin komandues të FNSH-s, ndërsa nga raporti përfundimtar pritet të nisin dhe procedimet disiplinore. Një ditë më parë kreu i rendit dhe sigurisë publike në policinë e shtetit Gjovalin Loka tha se edhe pse nuk është policia ajo që duhet të sigurojë mbarvajtjen e ndeshjeve, sërish urdhri i ministrit të brendshëm dhe atij të sporteve vazhdon të mos respektohet nga Federata e Futbollit.